Një tjetër skandal ndodhi në Bashkinë Vau Dejës. Personat e cilët janë punësuar në administratë marrin rroga pa shkuar asnjë ditë të vetme në punë. Rasti flagrant është i Kushëririt, Kryebashkiakut, Bashkisë Vau Dejës. Gjergj Babanit, i cili prej 16 muajsh është paguar si shofer me shumën 6.600.000 lekë pa u paraqitur asnjë ditë të vetme në punë. Fillimisht ky punojës fiktiv është punësuar për 3 muaj si specialist shërbimesh në administratë nga muaji tetor i vitit 2019 deri më tani. Ndërsa më pas është emëruar si shofer tek sektori i shërbimeve, por që asnjë ditë nuk është parë në automjetin e Bashkisë Vau Dejës për të shërbyer qytetarëve të saj. Nepotizmi dhe korrupsioni kanë zënë vend në Bashkinë Vau Dejës, ku dhënja e rrogave persona pa u paraqitur në punë asnjë ditë janë bamirësia e titullarit të bashkisë për familjarët e njerëzit të tyre të afërt. A thua se institucioni bashkisë është pronë private dhe me të mund bëhet gjithçka që dëshiron? Institucionet publike, si dhe bashkia, funksionojnë bazë ligjeve dhe çdo veprim ndjek procedurat përkatëse, e jo si pas dëshirës apo kërkesave të personat ndryshëm. Si rastin fjalë janë me 10 persona që sigurojnë pagesa mujore konsiderushme, si shpërblimet të ndryshme, por profesionalisht dhe teknikisht nuk japin asnjë rezultat në punë. Pra, marrin shpërblime për një punë që nuk ofrojnë, duke gëlltitur faktikisht miliona nga taksat e qytetarëve të Bashkisë Vau Dejës. Në këtë mënyrë, shpërdorojnë dhe abuzojnë taksapagusit e Bashkisë Vau Dejës, duke paguar me pagat majme punojësit e kësaj bashkie, të cilët nuk kryen as funksionin e tyre minimal për të cilët janë emëruar. Marrjen punë e këtyre personave nuk mbështetet në kriteret ligjore, duke respektuar procedurat për institucionet publike të qeverisës vendore, por bëhet vetëm me militant dhe punojës familjar, që tashmë janë bërë rrugë për drejtuesit e Bashkisë Vau Dejës. Ne nuk do të tolerojmë që disa uzurpues të abuzojnë me taksat e qytetarëve tanë, duke keq qeverisur e shpërdoruar të ardhurat, duke përdorën ato në interesë tyre dhe në jo në përmirësimin e ofrimin e shërbimeve për banorët, që është dhe detyra e administratës publike. Institucionet publike nuk mund të konsiderohen apo të kthehen në pronë private për të plotësuar dëshirat apo interesat e askujt. Partia Demokratike do denoncojnë deri tek organet kompetente shkeljet e tilla ligjore që po grabisin çdo ditë taksapagusit e Bashkisë Vau Dejës. Ju faleminderit.